cila do të ishte mekanizmi më I mirë për të qëmtuar, për të identifikuar pikërisht siluetën e kandidatit të vetëm fitues. 50% e pikëve nga primaret, 50% nga sondazhet, me një këshill politik I cili në unanimitet dhe me sinqeritet besoj se të shkojmë në zgjedhje, në këtë rast besoj që është një mekanizëm I cili I kënaq të gjithë. Ne do duhet të shërbejmë demokratëve, dhe ky është detyrimi im, t'u japim atyre komoditetin që të zgjedhin një kandidat, të përballen me të keqen më të madhe, keqja më e madhe është ky regjim. Dhe kjo është një arsye e madhe për të tejkaluar çfarë do lloj ndarje, ndasie apo teke të vogël. Fitohet me moral. Fitohet me njerëz të cilët u adon të mirën atyre demokratëve. Fitohet me njerëz të cilët janë siluet ndryshe nga ky regjim, që nuk kanë asnjë lloj të shkuare as korruptive, as mungesë sinqeriteti. Fitohet me njerëz me politikë të cilët është e përvuajtur, e cila largon nga egoja personale.